Doktor Erzyli, nuk e mendoja kur që të më vije këtë barë, sot që të flitja në këtë ceremoni mortore. Mendoja dhe besoja të shtërngoja dorën, si që bëja këtë ditë shtrimit të në spital, dhe të të thoja ja holle mikja ime. Dhe të vazhdonim për sëri punën. Sigurisht, jeta e tillë është dhe ne nuk mundem të shpëtonim pavarësisht përpjekjeve tona maksimale prej rreth një muaji. Humje e madhe për familjen, miqt, kolegt e mbar qytetin. Ndjehemi sot të pikëlluar për këtë humje të mikës, kolegës tonë, të një profesioniste të vërtetë, doktoreshës humane me zemër të madhe, të palollur, fjalë pak dhe besnike të këtij profesioni aq të bukur, por edhe të vështirë, që i qëndroi stoik deri në momentet e fundit. Kontributi juaj shtrihet në një diapazon të jashtëzakonshëm mbi 50 vite në shërbimin e kirurgjisë. Duke mbështet traditën më të mirë të kirurgjisë, të përcjell nga kirurg me peshë kombëtare si Shiroka, Mborja, Dr. Ramiz Hafizi, Mark Mirshi, Ferit Hoti, por ju e quat dhe me tej traditën duke drejtuar me dekada shërbimin e kirurgjisë dhe duke mbështet dhe qenë burim frymëzimi për generacionin që shërben sot në kirurgji. Ne të jemi mirënjohës për këtë. Kemi kaluar bashkë me kolegët momente stresi, lodhje, sakrificash dhe diskutimesh, por dhe satisfakcioni që t'jep një profesion i tillë si i kirurgut. Njerëzit si ti nuk vdesin kur, por mbesin si të paharruar në zemrën dhe kujtimet tona. Sigurisht dhe në mendjet e sa njerëzve që ju me mendjen duar dhe energjit tuaj i zgjatet jetën. Shpirti juaj u preft në paqë.